është zhvilluar sot në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala ndeshja e basketbollit për grup moshat U16 ndërmjet ekipit të Teutës dhe Horizontit. Një ndeshje plot emocion, e cila që në fillim të saj u dominua nga 16 vjeçarët e ekipit të Teutës. Në të gjitha periodat e kësaj ndeshjeje, Teuta u paraqit e mirë organizuar. Ajo që bie më së shumti në sy në këtë ekip është përgatitja e të rinjve dhe serioziteti i treguar nga ana e tyre në çdo ndeshje. Trajneri i ekipit Teuta U16, Besim Dervishi, tregon se në këtë skuadër ka disa element të cilët janë premtues për të ardhmen e basketbollit dorsak. Kjo ndeshje, e cila përfundoi me një rezultat tepër të kënaqshëm për Teutën U16, 80-35, gëzoi edhe të pranishmit sportdashësit në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, të cilët çdo ditë më shumë ndjekin nga afër këtë sport mjaft të pëlqyer për ta.